përshëndetje. Vazhdojmë sot aty ku e lam dje. Tema e diet ishin rregullat e operacionit të mbledhjes dhe operacionit të shumëzimit. Lin pyetja, po çështja me rregullat e zbritjes dhe pjestimit. Faktikisht, rregullat e zbritjes janë të inkorporuara te operacionit i mbledhjes. Zbritja, në fakt është mbledhje e dy numrave me parashenja të kundërt. Për shembull, plus 2 plus 4, dje thamë se zakonisht në qofë se nuk shenohet parashenja para plusit, atëhe nuk kuptohet që është parashenja plus. 2 plus 4, 6. Rregulla e parë ke numrat me parashenja të njëjta mbledhen. Tash e ke minus 2 minus 4. Edhe këto e tham dje, edhe pse janë parashenja të njëjta, rregulla është e njëjtë. Parashenja mbetet, numrat mbledhen. Pra minus 6. Çka është puna në qëse tash e kem operacionin e zbritjes? A kem regula për operacion zbritjes? E kem 4 minus 2. Ose minus 2 plus 4. Si të shërëm ma vonë në mësimat e ma vonëshme, në skjarimet e ma vonëshme, këtë minus 2 shë muj me shkru. Vazhdojmë. 4 plus minus 2. E kemi bo një hapë, e kemi zgjeru këtë fatim, që në më honë se tash të operacionit e shumëzimit plus herë minus, në që se nuk shenuhot kur gjallën, në që se nuk shenuhot, nën kuptuhot që tek lapa është operacioni shumëzimit. Pra, plus herë minus është minus. E që është këtë në vërtjet? 4 plus minus 2, do më honë. Kemi një operacion të mbledhjes, po tash është operacionin mbledhjes me numra me parashenjë të kundërta. Do më thonë, këtë regullat që janë për operacionin e mbledhjes, vlenë edhe për operacionin e zbritjes, dhe të vërtet, zbritja është vetë mbledhja e dy numrave me parashenja të kundërta. Tash, po shkojmë te, kjo që është ma esencialnje se zakonisht, ndesh në zonëca në shkollë fillore, ndesh studentat në fakultet. Problemin më të malë e kanë te thysat. Problemet e kanë nga thysat për shembull, se dje thamë të operacioni shumëzimit, plus herë plus, është barazë me plus, minus herë minus, është barazë me plus, kjo është regula nëmër një, edhe regula nëmër 2 e kemë plus herë minus, është barazë minus, edhe minus herë plus, është barazë me plus. Tash, këto kënë regullat për shumëzim. Tash, do të shufëm me shembuj se do më honë. Njëtët regullat të shumëzimit vlenë edhe të pjestimi. Në qëfë se kemë një shembul, po thujë, 2 thyje për 5, po thuj, tash, për me skjaru, kjo është plus këtu, edhe kjo është plus, plus herë plus, nën kuptohet që është plus, shenja jetë 2 të 5, zakonisht nuk shenuhet jetë 2 e 5. Mirë. Në qovë se e kemë minus 2 thyje për minus 5. Njëtë, minus herë minus. Minus herë minus, do më honë njët e shumëzën. Qëtë shenë me qëtë shenë? Minus herë minus është plus. Edhe këtu tjera tjesin 2 thyja për 5. Shpesh herë në për teste, në për provime, në për... Ndo një herë e ki 2 thyja për, një minus e ki që ka për para, edhe e ki një minus 5 për thymë këtu. Kjo është e njëta regullë, minus herë minus është plus 2 thyje për 5.
se në të vërtet edhe operacioni I pjestimit është operacion shumëzimi. Për shembull, 2 të 5-tat, çish mund të thonë? 2 të 5-tat është në fakt 2 herë që të 5-shin e shkrym në formën 1 thyer për 5, do të thonë operacioni I pjestimit që e shohim 2 thyer për 5, në të vërtet është një operacion I shumëzimit me ku do të thonë 5-shin e numërues e lojmë vetëm e dajmë. Tash, do më thonë edhe njëherë, kjo është vetëm një skjallim për ato, se tash mund me linë pyte, do më thonë, ku është operacioni zbritjes, qëfar e regulatjet, të operacioni zbritjet, jenë regulat e operacionit njëdhës, të operacioni pjesnimit, është regulat e operacionit të shumëzimit. Tash, të mujnë me këshyrë, rregull në qofse kem ndonjëherë kem një thyrës minus 3 plus 5 e njëjta minus herë minus plus 3 thyrë për 5 në qofse ndodhë nëherë minus herë minus 4, minus 6, ose 5, 6, nuk është më rëndësi, qëka është, do më thonë, shumëzohen, minus herë minus, është plus. Plus herë minus, është minus 4, thyrë për 6. Do më thonë, është një regull, kur kemë shumëzim të para shenjave. Në qëpë se, minusat janë numër qift, atëherë rezultati është pozitiv, në qëfë se janë numër tek, dhe rezultati njëri. Dhe më holi një, 1, 2, 3, numër dhe negativ shumëzimi I tyre. Mu paskon edhe 1, 4 më konë, atëherë dhe pozitiv, edhe tashmasi jem edhe qëtu, mu me bo 4 të 6-tët, mu me pjestu me 2 dhe 9 të poshtë, edhe dhe minus 2 të 3-tët është një. Ka që I për operacionin e zbritjet dhe pjestimit, po të ndujmë zërë regullisht që do më honë videot mos më konë ma shumë 7 minut, dhe se tani hupe edhe koncentrimi e interesimi, kështu që ju falendoj për shqyqimin, edhe në që se keni vrejtje, këshila, rekomandime, ju lutëm më shkuni në komente. Falendoj shumë.